Jam me Granit Hysenin nga PEA, producent, doktor, këngëtar, fotograf, etjera. Do të kem knatësin, ta kem drejt për drejt. Natyrisht për t'i kënduar PEA-s, por para se të shkoj atje, natyrisht para se të fillojmë të këndojmë, do të bëjmë edhe pak muhabet. Maslahat PEA, Majko? Më përshëndetje, më mëngjesi. Kam përshtimin që këtë fjallë maslahat duhet me e fut në pronësi intelektualet PEA-s, nuk e përdor as kusht tjetër. Po, lokalizmat ekzistojnë te secili, te çdo qytet faktikisht, dhe normalisht edhe PEA i ka ato me ndum, bu, etj. Të ngjashme, të ngjashme. Si është karantina këto ditë? Si po shkon karantina? Po, Arben, faktikisht karantina PEA-n e la si duket për fund kjo far pandemia, dhe normalisht duhet të respektojmë kërkesat ose urdhresat që i nxjerr Ministria e Shëndetësisë, po normalisht duhet ballafaqohemi, s'ke, është diçka që nuk është prek veç PEA, po komplet globi. Ndërkohë ju Granit po arriti të bëni muzikë në këtë kohë, po po postoni në rrjetet sociale, në fakt po bëni shumë këngëtar, si që ndroni në këtë pjesë? Po, në fakt, unë jam marrë gjatë kohës pandemisë, jam marrë kryesisht me prezentimin e një dokumentari që cilin e kemi nxjerrë për botën e egër, me fotografi kryesisht, po kam pasur rase që kam performu dhe me muzikë, po kuptohet në përmjet rrjeteve sociale. Dokumentari fletë për botën e egër në regionin tuaj? Në Kosovë dhe Shqipëri. Si është puna me Reçebullin? Kuptohet që është një zhdukje, fatkeqësisht tek zona e bjeshkëve të Nemu, Nemu na është dokumentu vetëm një individ dhe lajmi mirë se në Shqipëri janë dalë dhe individ të rritën. Pra, aty mund tjetë shpëtimi për Reçebullin, e? Mund tjetë shpëtimi sepse ky lëviz dhe fatmirësisht ky është mashkull, po këtë që se kemi dhe femë në këtu, sepse... Nuk e di sa ka informacion, po si që ndrëm puna me Shqiponia ta, duhet shqetsomi për... Duhet shqetsomi faktikisht, sidomos për Golden Eagle, ose Shqiponjën e artë, si shqetojmë ne, simbolin tonë komptar, i cili aktualisht është përthuj se në zhduke në vendin tonë, për pa ka pas në shumë, po fërës gjithë në personës e Shqipëri janë të evidentu me afrësisht dhe folejet e saj, por një fakt, një lajmë njërë se para disa muajve është gjiruar, është dokumentuar në përmjetë dronit, pikërisht në bjeshtë të Nemuna në Rrugovë. Një foja, po? Jo një fole, po prezenca e saj, ku e ka sulmu dhe dronin, ka qenë një qift i registru në përmjet të dronin. Interesante. Mirë në vjemirë, në fakt, interesante që i damë dhe të informacione për botën e egrë. Po, do t'i këndojnë PES, apo? Pa, tjetë. PES me duke zinit. O, do t'a djekë, do t'a djekë pamin këpëja. E kemi pamin direkte nga qëtëti PES, unë do t'a shëjkë në fund. Unë kam shpretë dëshita në një këngë që vilit vogën, të kam dojë të duha, për dëshqip të dëgjuzë. Të kam dash dhe të dua, unë të imaj vetu, të kam dash dhe të dua, unë të imaj vetu, rati një larguar, dhe me gojnë së më falë, rati një larguar, dhe me gojnë së më falë. Kam me të randër me në moj, për fjale që mi këndru, se me dhe kur në lohem, ti keme më kujtu. Arben, është pa probleme në këmë më gjesë. Falender shumë, Granit, ishte knasi që pata drejt për drejt, bish, kështë zhira në kejtë, sa për titën e sot me titën e mirë, që ndërani me radio televizionin më të mirë.